kone do të vjoj me të tjera informacione. Aplikacioni Sky, që deri para pak kohësh mendohej të ishte plotësisht i sigurt, i papërgjueshëm dhe i padeshifrueshëm, ka zbërthyer skema dhe lidhje të forta të krimit me autoritetet shtetërore në Malinezi, duke arritur të vërë në pranga që nga ish-kreu i gjykatës së lartë, prokuror, ish-drejtor policie dhe deri tek ish-kryetari i bashkisë së Budvës. Nga zbërthimi i këtyre komunikimeve përmes aplikacionit Sky është konstatuar gjithashtu se nga 62.000 përdorues që janë në të gjithë botën, 18.000 prej tyre janë shqiptarë dhe vetëm 8.000 në Shqipëri. Por deri ku do të shkojnë hetimet? A mund të ketë edhe një furtun të tillë në Shqipëri? Arrestimesh, hetimesh të mtejshme? Do ta diskutojmë më gjerësisht me juristin Kreshnik Spahiu. Zoti Spahiu, përshëndetje. Faleminderit që jemi së bashku në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Malizi duket se u trondit jo pak nga ky operacion. Pritet të ndodh diçka e tillë edhe në Shqipëri në këndvështrimin tuaj? Po, pritet që të jetë në të njëjtat nivele, ndoshta duke marrë për bazë dhe numrin e përdorësve shqiptar, pritet që hetimi dhe procedimi penal ndaj subjekteve të jetë në një nivel më të lartë se Malizi. Por për t'ja sqaruar paksa opinionit publik, aplikacioni Sky është pak a shumë një lloj rrjeti komunikues, i cili është konsideruar shumë i besueshëm. Përdorucit e aplikacionit Sky kanë përdorur aparatet celular të cilët vlejnë afro 2000 euro dhe kanë pasur një lloj aplikimi të abonuar deri në 1200 euro, të cilët siguronin gjoja një lloj sekretimi dhe sigurie në komunikimin e tyre. Është e çuditshme, po pas anglishtes, shqipja është gjuha e dytë në komunikim. Siç del dhe nga raporti, afro 30% e përdorësve janë shqiptar. 10.000 diskutohet që mund të jenë shqiptar të Kosovës, Maqedonisë, Veriut, Preshevës, Malit Zi apo diasporës, dhe 8.000 janë përdorusit direkt në Shqipëri. Nga këta 8.000, diskutohet që afro 1.000 subjekte tjenë zyrtar të gjitha nivellet. 1.000 subjekte? Po, 1.000 subjekte diskutohet që tjenë zyrtar, që do të thotë aty mund të kemi në nivellet deputetësh, ministrash, inspektorës, shefa policie, gjyqtar, prokuror, avokat, doganier, ekspert, kontrollues, ushtarak. Tani çështja është që ta qartësojmë, nuk do të thotë që 100% e tyre kanë kryer vepra penale. Pra përdorimi i aplikacionit Sky nuk nënkupton që 100% janë përfshirë në kryerjen e krimeve apo veprave penale. Dhe për këtë arsye, është i palishëm ky aplikacion, zoti Spahiu? Dgjoj, aplikacioni është konsideruar tashmë i palishëm. Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka ndjerë flet arresti për zotrusin e këtij aplikacioni dhe janë sekuestruar të gjitha serverat. Nga serverat të cilët janë sekuestruar ka afro 1 miliard mesazhe, pra ka një trafik shumë të fuqishëm komunikues. Europoli ka ngritur grupet veçanta hetuesish dhe oficerësh të cilët meren me zbardhjen e tyre, ka një grup ushtarakësh dhe zyrtarësh të lartë të cilët pohetojnë në Shqipëri, për faktin sepse edhe vetë numri i lartë i përdorusve është nga Shqipëria, dhe pa dyshim që nëse ka nga ata të cilët mendojnë se arrestimi ishte i një zyrtari të lartë policisë ishte sporadik dhe përfundimtar, do toja që është qesharake, unë kam bindjen që ashtu si që ndovin në Malin e Zi, ku uran në rjetën e drejtësisë, ish kryetari i gjykatës lartë, ish krye prokurori i prokurorisë speciale, ish kryetari i bashkisë Budva, ish 14 ish drejtues komisariatës dhe policie, pra kishte një rrjet shumë të fuqishëm. Mos harrojmë nga momenti që ka dalë sekuestro për serverin dhe arresti për mirëmbajtësin dhe pronarin e këtij aplikacioni, janë sekuestruar afro 1.200.000 euro dhe afro 17 tonë drogë.
përfshi këtu llogaritë të ndryshme bankare, pra pritet që ndoshta për herë të parë në histori krejtë rastësisht të gjithë ata që i kanë bërë gjëmën Shqipërisë të bije në rrjetën e drejtësisë, ndoshta edhe pa dëshirën dhe vullnetin e drejtësisë. Sepse nëse realisht kanë përdorur për kryerjen e dhënjes lejeve të ndërtimit, tenderave, marjes rushfeteve, për ndoshta për emrime, shkarkime, për çdo akt të cilët lidhet drejt për drejt me privatizime, me akte të cilat lidhen me shpërdorimin e detyrës, atëherë do të kemi ndoshta për herë të parë që nga themelimi i shtetit shqiptar, goditjen më të fortë në cilën do duhet të arrestojmë shtet brenda shtetit. Goditjen më të fortë. Uroj që mos. Cilën cilëson, zoti Spahiu? Po.